Zhurmaq kalashnikovish kaktoi, cmeroi banorët e fshatit vogël të Deçanit mbrëmjen e së hënës. Caki i breshërive të plumbave ishte një veturë, në të cilën ndodhej vetëm gasësi. Televizioni ka mësuar se vetura e cila u sulmua është një mërgjimtari të rajonit të Deçanit. Por, kur ngjarja ndodhi, veturën po e voziste vëllai i tij. Dyshohet se një person i maskuar ka shtën me armë zjarri në drejtim të një vetureje tjetër, teksa po kthehej nga Deçani në drejtim të fshatit Vogsh. Por pos dëmeve materiale nuk ka pasur të lënduar. Derisa nga Prokuroria Themelore në Pej, kanë thënë se janë duke punuar për të identifikuar të përfshirët në ngjarje, duke mos dhënë shumë detaje. Ky rast është cilësuar si rast tentativ, ndërkaq që policia ka marrë autorizime të nevojshme nga prokurori i shtetit, përkatësisht nga prokurori i krimeve të rënda, që të merren të gjitha veprimet e nevojshme për identifikimin e personit të dyshuar dhe pas arrestimin e tij. Përveç dëmeve materiale që janë shkaktuar makinës, nga ky sulm nuk ka pasur të lënduar. Derisa organet e drejtësisë po vazhdojnë hetimet në zbardhjen e rrethanave dhe gjetjen e motivit që quan